Përshëndetje shikues të nderuar, jemi takuar këtu në emisionin Harku drejt për drejt nga studiot e televizionit Opinion. Sonte kam të ftuar një artist të veçantë në mënyrën e tij. Një artist që shkruan një stil më ndryshe nga që jemi mësuar të lexojmë autorët tanë. Një artist që brenda një kohë shumë shkurtër ka përvetësuar një lexueshmëri mjaft të suksesshme. Edhe ky është zotri Ndriçim Ademaj. Mirë se erdhe Ndriçim. Mirë se vjeta, faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe ju që pranuat ftesën që t'jeni mysafir sonte këtu në emisionin Harku. Ndriçim, s'pari të bëj një prezantim tëndin. Ke diplomuar në Universitetin e Prishtinës në Fakultetin e Ndërtimtarisë dhe në Universitetin e Gjenevës në Zvicër. Autor i dy përmbledhjeve, Kërkoj Diellin, të botuar në vitin 2008. E gjetë Diellin? Kur e kam botu këtë libër dhe shumë njerëz kam pas dëshirë me lujt me titullin e librit, disa e kanë lidh me Diellin alegorik në gjeni, disa tjerë me shumë dije tjerë që janë përmend para titullit këti librit. Ma shumë se Diellin, ky libër është libri i parë, janë ato shkrimet e para, ato poezitë e para, ku unë kam qenë në kërkim të vetvetes, në kërkim të rrugës, të letërsisë, të poezisë. Edhe nëse nuk e kam gjetë Diellin, ky libër më ka ndihmu shumë për me kalu atë fazën e pjekurisë fillestare, fazën e parë eksperimentuese në fushën letërsisë edhe respektivisht poezisë. Gjë që më ka ndihmu shumë për shkrimet e mëvonshme. Ky ka qenë libri i parë, që nuk ka qenë, kur e kam botu këtë libër, kam mendu se e kam botu libër më të mirë në botë. Por në momentin kur ka dalë prej shtypit edhe e kam pasë në dorë, kam pasë një loj rezerve dhe këtyne poezive, edhe e kam pasë që unë e kam te kalu këtë libër qysh ditën e dytë kur ka dalë prej shtypit. Ky libër është prit mirë prej një pjesë, një shtreset lexuesve, kryesisht Prizren, është botu në Prizren vitin 2008, kur unë kam qenë në zanë si vitit dytë në gjimnazin Gjon Buzuku në Prizren, shkollën e mesme. Ndjenja e botimit të librit ka qenë e dyfisht. Fillimisht, kur është futë në proces botimi, ka qenë një lloj ngazlimi, një lloj knatësie për mu, se kam e dalë botrisht me një libër. Por riziku i daljes botrisht me një libër është i dyfisht. Reziku i parë është, a kam e ju pëlqy lexuesve, edhe reziku i dytë, që ka qenë rezik i vërtet, a kam e pëlqy mu. Lexuesi ju ka pëlqy në një masë saktume, do me thanë, në kuadër, ose në vazhdën aty në botimeve që janë bënë qytetin e Prizrenit, unë kam qenë skeptik që është tash që është për ditës parë. Po, mas reflektimin bi këtë libër edhe bi poezit e këti libri, e kam pa që mos tishte butu kjo libër, asë libri i dytë edhe ribotimi libri i dytë edhe shkrimet e më vonshme, botimet e më vonshme, nuk ishin me qenë këto që janë. Në më thonë, unë, libra tjerë janë këtu ku janë, falë këti libri. Edhe pse artistikisht, kjo libra nuk qëndra nivel në librave tjerë, në më thonë, është një shkëput jema dhe nivelin artistik edhe nivelin poetik, pa tjetër që jam unë brenda aty, në më thonë, po jam unë kërkim dhe vetë vetës, në më thonë, kërkim të elementeve, të figurave, në kërkim stilit. Gjo që ma vonë ka fillu me e gjithë, me marë formën e vetë dhe me u bo kjo që është, me cilin mi identifikoj njerëzit edhe lëzusemi. Êshtë kjo artisti vërtet që i paknaqur me vetën, që kërkan edhe më shumë prej vetës? Po nuk e di, faktikisht, është shumë e nënvedishme kjo. Shumë i nënvedishëm kjo proces, nuk është i vedishëm, dhe me thonë, nuk është se unë marrë me e bo një punë edhe gjatë bëmjes kësaj punë ose para bëmjes kësaj punë, thëmë, do t'jem i pak naqëm. Dhe me thonë, gjithë shka që bëj, nuk e mendoj që një ditë kam e qenë i pak naqëm, dhe me thonë, se për ndryshën nuk e kësha bo dhe nuk e kësha nëzirë, botrisht. Po është një proces që vjenë, dhe nga dalet, gjithë më mendon që poezia është shkru me herën e fundit, është nështë pak më e mirë sa të tjera. Se për ndryshe, nuk kam motiv tjetër për me e botu.
Dhe më thonë, nëse një poezi është, nuk më pëlqenë mu, sa më pëlqenë ato tjerat, nuk ka nevoj me u bo publike, se bota nuk habite dyherë me të njëtë njëtë njëtë. Për mbledhja dytë, pa tjetë që është me poezi edhe titullohet Dera, e botuar në vitin 2012. Ka poezi interesante? Se i knaqë me këta? Praktikisht, Dera është botu në fund vitit 2011. Dera e parë. Ribotimi është bërë në vitin? Ribotimi është bërë në fund vitit 2012, më thonë një vit mbrapa. Me zbotimit kërkoj djelin edhe Derës parë, ashtu si e qujon Dera e parë, kanë kalu rreth 3 vjetë, ma shumë se 3 vjetë. Dhe me thonë është një kohë relativisht e gjatë, kohë artistike relativisht e gjatë. Ma zbotimit librit parë ka qenë një kohë dëshprimi, një kohë deprimuse, raport me vetë vetën, edhe për një periudë caktume unë kam marrë një lloj distance prej shkrimeve ose publikimeve të shkrimeve. Botash apo të mos botash? Ma shumë të shkruaj apo mos të shkruaj, dhe sa të botoj apo mos botoj. Dhe me thonë është një fjallë populore këtu të na që thonë me adit halin vetit. Edhe unë jam mundu gjatë asaj kohë me adit halin vetit edhe me pase ky lexues a ka për një mend nevojë për këto poezi. A ka për një mend nevojë për diçka që ndoshta ka qenë lexuar më herët. Do të thonë edhe jam mundu me më shumë se me shkru, jam mundu me reflektu, me mendu mbi këto shkrime. Edhe gjatë kësaj kohe, do të thonë për një periudhë një vjeçare, unë kam shkruar shumë pak, por mos më thonë nuk kam shkruar fare. Po poezia e parë që e kam shkruar mbas librit Kërkoj diellin, ka qenë një are palavrume ma herët për mu, edhe ndoshta një are jo fort e lavrume prej tjerëve para meje. Edhe dalimi i poezis par i librit Dera, edhe poezis fundit, Kërkoj diellin, janë shumë i madhë. Është dalimi mes ati ndriçimit fmi, që është fut në botën e letërsis, disa ja kanë hapë dyrt, me gzim shumë të madhë, disa tjerë ja kanë byllë dyrt, pa i nuk e ka ditë se ku po futet. Dhe më thonë, një rishimit pavet dishëm, edhe një tjetri që e ka pa produktin e punës vetë, rezultatin e punës vetë, edhe e ka kriju një loj përvoja dhe një loj vedije në lidhje me letërsin, me poezin, e kryesisht me shkrimet e vetë. Edhe poezit e këti libri e përfaqësojnë për një mend, atë botën time të asaj kohë kur është botu ky libër, e deri në ditët e sotshme kur ky libër vazhdon me mbet dokumenti i vetëm, autorial, i botimi i ti i dytë sigurisht ka shumë ndryshime, ka poezi të reja, ka heqe disa poezive, po Dera e dytë, Dera e ribotuar është dokumenti i fundit me cilën unë i kam dalë për ballë publikut. Edhe faktikisht është pasaporta ime e fundit, edhe prezantimi im i fundit, me cilin unë përfaqësohem edhe me cilin unë nifem. Edhe ende jetoj me Derën, pa çka se kohët e fundit, dhe me thonë, ajo distanca mes meje dhe Derës ka fillu me u rritë. Dhe me thonë, çdo ditë më tepër rritet. Çdo ditë më tepër e shoh se ai ideali që e ka shkruar Derën ka fillu me ndryshu. Edhe libri tjetër që ndoshta do të botohet, ndoshta nuk do të botohet kur, sigurisht ka me qenë në stilin e përafër Derës, se Dera vetëm ka qenë një lloj trasimi atij stilit. Ndryshim, më falë, kur ke vendosë titullin Dera, qka ke vendu saksisht? Më shduke interesante të pakton. Mundet me japë shumë mendime. Po të daja ditë cili ka qenë mendimi jotë, kur ke vendosë që të quhet Dera? Kur kam vendosë që të quhet Dera, më kujtohet si sot, do me thonë, qëfar dite ka qenë, qëfar kohë ka qenë, dhe qëfar situate ka qenë. Po mendoj që alo nuk ardhë koha me të regu në gjarën e të vërtit, pse Dera. Ka mendu shpesh herë, a me e thonë, a mos me e thonë, kam pytë shumë njerës, se është një titull që nështë ta nuk thotë shumë shikim të parë, po lenë shumë për me u thonë, lenë shumë për me unë kuptu. Mu më ka pëlqy me u knaqë me ato interpretime që kam bo njerës Derës.
Më thonë unë... Ta thash ka njëshin mendime që mund është me jakë shpesh, për dera. Shpesh kam qeshë edhe shpesh në herë edhe jam i rritu se kanë qenë shumë të ndryshme prej këtë botë kuptimeve të mija, por është gjaj interesante me pas dhe si tjerë të shojnë. Është prafru unë dhe i mendime dikujt me tondin apo? Jo, është shumë shtirë se nuk është prafru asë njani, mm-hmm. Po është shumë interesant me i pa. Edhe unë po mësoj për atyjën e po thomë, ndoshtam nën vedijen time edhe unë kam mendu njani për këtyjnë. Për kundër ati faktit real që mendoj që hende nuk është koha me të regu. Ka shumë misteriozitet në këtë libër, duke marrë parasysh edhe fjalët e Besa Myftiu, e cila thot tre pikat e melankolisë në fund të çdo poezie, mbushin mungesën e sopathënës. Po, kjo është një thënie redaktores, zonës Besa Myftiu, redaktores e librit Tera, botimi i dytë. Ajo e ka mendu kështu, tu nisë prej, ndoshta prej atyne tri pikave, me cilën baron çdo poezie imi, ja? Më thënë, nuk ka asë një poezie imja që nuk baron me tri pika. Edhe, kjo është një prej mendimeve, një prej atyne pikpamjeve bi librin dera, ka shumë tjerë që janë shumë të ndryshëm prej këti, e në është ta shumë ma intrigus. Kjo është njëni veç prej atyne që i ilustran shumë kanë shmërin e vështrimeve mbi dera. Ne do të rithemi prapë bisedës që kemi me përmbledhjen e poezijë dera, sepse e thash dhe në fillim, kam mjaftë poezijë interesante. Ndryshim, do të edhe prisje eksperienca tua me shtëpit botuse rrët këtyre dy përmbledhjeve. Sa i ndaj kënaqur? Cila ishte përvoja me ta? Kjo është një teme e kahmoçme, mesin e atyre që shkrujnë dhe atyre që botojnë. I në gjanë paka shumë asaj pytjes, a më përpara veza, a pula, edhe kjo është, të me thana, ma përpara botusi, apo shkrimtari, unë përfundimisht bëj pjesë në taborën atyre që thonë, a shkrimtari pa ekziston botusi, se pa shkrimtarin, ose pa shkrimin, nëse dojmë edhe me bo diferencimin mes tekstit edhe autorit, pa tekstin, botusin nuk ka kuptim. Unë mendoj që viteve të fundit ka një rritje cilësisë edhe një pjekurit më të madhe të botuzve shqiptar. Po them shqiptar, por mos me e bo diferencimin Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, gjitha vende ku jetojnë shqiptar. Unë duke qenë se shkrimit e pare i kam shkru në Prizren edhe i kam botu në është të në revistet e para të fmive të ase kohë në Prizren, bashkëpunimin e pare kam pas me shpim botu se Fidani, këtu në Prizren. Dhe me thanë, kërkoj djelin, është botu të Fidani. Për mu ka qenë një përvoje veçantë. Edhe jam falenderus një farmyre kësa shpje botu se që mi ka hap dyrët në atë kohë kur unë kam pas nevoj dikush me mi hap dyrët. Edhe redaktori kësa shpje botu se Berat Batiu, dhe me thonë ka qenë mikpritës me një farmyre për shkrimet e mija. Aty është botu libri parë edhe libri edhe dera, dhe me thonë botimi i parë i libri dera, i financuar nga Ministria e Kulturës, Rinis dhe Sportit, prej librave cilat financoheshin çdo vit, ka egzistu në atë kohë një bugjet i veçantë, tash nuk e di se si funksionon, se kanë kalu 3 vjetë pra se kohë. Ndërsa botimi i dytë është bënë Tiranë. Arsyeja kryesore pse Tirana është vështirësia e shpive tona botuse, kryesisht shpive tona botuse që janë pak më të vogla, janë shumë simpatike dhe janë shumë dashamirëse, po fatkeqësisht i kanë durë të lidhuna kur vjen punat e shpëndarja librit. Edhe fundja librit cili nuk shpëndat, nuk dërgohet e lexuesi, e humbat vlerën si përfatësorë, do me thonë, vlerën pas botimit. Poezit janë ato që janë, asë nuk bëhen ma të bukra ose ma pak të bukra. Po është një procedurë që libri pasi shkruhet botohet edhe dërgohet e lexuesit. Edhe kjo ka qenë arsyeja pse unë kam kërku edhe bised me disa miq që me ky libër me u botu me një shtëpi botuese e cila mundet me dërgu librin të lexuesit. Gjatë cilën e ka bo shpia botu se Ombra GVG në Tiranë,
i ka bo një shpëndamje të knatshme të libri dera, si në Shqipëri, ashtu edhe në vendet tjera ku flitet edhe lexohet Shqip. Edhe kjo ka qenë një përvojë interesante për mu, se e kam pa atë shkallën e dytë, më thonë nivelin tjetër, në botuzve që kanë kapacitete më të mëdhaja, edhe mundësi më të mëdhaja për me bo për librin. Mandej, kur vjen puna të këto botimet, ka vende edhe për subjektivitet. Më thonë, një botuz mundet me qenë dashamirës shumë i madhe dhe me dasht librin, po mundësit reale edhe rrethanat nuk ja mundësojnë me bo për librin, atë sa i donë me bo për librin. Po fundja, për mu botusi është kumbare e librit. Është taj që e lidhë shkrimtarin me lexusin. Edhe mirë që i kemi, edhe mirë që çdo ditë më tepër poshtohen botus kualitative dhe botus cilët dëshirojnë me ndihmu librit me një farë mënyre dhe me qu librin aty ku e ka vendin të raftit të lexusit. Ndryshim, përveç një pamje tënde më të veçantë. Ke dhe një stil të shkruarit të veçantë. Pse zgjodhe këtë stil? Faleminderit për këto fjalë, po. Është shumë e vështirë me thënë e zgjodha këtë stil. Unë nuk e kam gjetë këtë stil, kam eksperimentuar shumë. Aqë shumë sa po, që... Si arrita të gjesh vetën... Kam eksperimentuar atë shumë sa që menduria e ati eksperimentimi ka shku deri në dyrë të shpisë botuese dhe është botu në libër. Ajo që menduri e ati eksperimentimi është futë mbrenda dy kopertinave dhe është publiku. Dhe me thonë njerëzit i kanë po dhe i kanë vlerësu se cilin formën e vetë. Gjatë kësaj kohë ndodhin procese shumë të çuditshme për cilat unë nuk kam qenë i vetëdijshëm. Edhe sot jam gjysëm i vetëdijshëm. Mendon se ende nuk e ke gjetë vetën me një stil të caktuar? Jo, në shkrimet e tashme, do me thonë, gjithë ditë më tepër po bindem se unë e kam gjetë vetën dhe e kam formu, e kam punu një farë stili që i mirë ose i keq është i imi. I bukur ose jo i bukur është i imi personal, është i veçantë dhe nuk në gjason fort me shkrimet tjera të mohershme ose të tashme. Matë sa kam lexu unë dhe matë sa kanë lexus të mi. Se fundi janë ata që e bëjnë lexusit. Si kanë lexusit e to? Kemë? Lexus të mi janë të pak të në ata lexus që unë i njo dhe që unë i di. Janë njës shumë veçantë, ashtu si që duhet tjetë ndoshtë të lexusi i poezis. Janë njës me teke. Janë njës me huqe. Janë njës që kapen për detajet më të vogla, tjetës ty në të përdiqme. Nuk po flasë vetëm për në raport me letërsin. Edhe janë njërës që mu më kam ba me u mendu dyherë për se cilën fjalë që e kam nëzjerë edhe që vazhdoj me nëzjerë. Për arsye se janë ata që më kanë pritë, e kam përcjellë këtë lloj ndryshimi, janë pajtume me një farë mënyre me stilin që unë e kam formua dhe që e kam vazhdu me zhvillu. Nuk pretendoj se ky stil ka arrit perfekcionin edhe nuk pretendoj që ka me arrit ndojherë. Shpresoj që ka me vazhdu me u përpunu, me ec, me jetu, ashtu që vazhdoj me u përpunu, me ec, me jetu unë. Edhe ky lexues është shumë i veçantë, edhe di me qenë shumë kritik. Po edhe kur i pëlqen, di me qenë i heshtën. Se lexuesi i poezis din me qenë shumë tekanjos, po edhe shumë i ndishëm, edhe shumë i ndrojtën. Ashtu si edhe vetë poezia. Edhe ndonjëherë kjo ndrojtje, kjo ndjeshmëri, të banë me u formu gjanat bukra edhe për aty me buru gjanat bukra, cilat munden me u shfaq për mes një buseshje në rrugë, një fjalet mirë, jo me lavde, jo me fraza boshe, që të fraza klishe që jemi mësu me indije dhe me i... Cilat janë për të gjitho fraza?
po nuk mundem. Janë frazat klishe që na i lexojmë dhe i dëgjojmë, janë ato himnet, ato lavdet që i thuren kujdo qoftë. Sot në botën elektronike edhe me këto mjete të reja të komunikimit është bërë shumë e thjeshtë me ja bërë qefi ndikujt. Po është bërë shumë e fështirë me shpëtu prej kësaj grakë të e të bëmë unë i qefit. Tralla në ta njerës që unë i shofë edhe që nuk janë ndiku prej kësaj euforie, prej këtyre turmave lavdruse, që ndoherë kanë prishë edhe talente shumë të mira, që kanë premtu gjana shumë të mdoja në të ardhmen, po kanë stagnu, janë... Vetë knaqë? Nështë ta nuk janë vetë knaqë, janë knaqë prej tjerve, edhe kanë fillu me shkru për qefin atyre lavdruzve. Kjo nështë ta nuk ka asë një gjatë keqe, po nuk është rasti jeme dhe rasti i lizuzve të mi. Që unë i du fort edhe pse nuk ka kam thonë kur. Ndryshim, unë po ndihem shumë mirë këto sonte me ty dhe edhe po më pëlqenë gjitha ato që po i dëgjoj, që pa tjetër po i përsëris për catën herë një mënyrë shumë të veçantë. Tani, ne kemi blokun e reklamave dhe i kthehemi përsëri që të vazhdojmë bisedën. Shikues të dashur, unë besoj që po kaloni qastet këndshme këtu me emisionin Harku, jemi drejt për drejt nga studio televizionit Opinion. Do të ndjekim blokun e reklamave dhe i kthehemi përsëri në studio. Momente prallore, pritime të veçanta, lumturi të pafunta, kujtojeni për herë. TV Opinion për herë të parë në Prizren ju ofron mundësinë që përmes kualitetit HD t'i keni për herë pranë vetes këto kujtime. Gjirim profesionali dasmave dhe ditëve tuaja të veçanta. Zgjidh cilësinë, mbaj kujtimet e bukura. Televizioni Opinion, lideri dëshmuar për profesionalizëm. Rrisi në qytetin e Prizrenit, në kilometrin e 2 të magistrales Prizren-Gjakov, në lagjen Arban është hapur saloni mobiljeve Eli Edona. Kualitet, zgjedhje dhe çmime promovuese. Saloni mobiljeve Eli Edona i ofron mobilje të prodhuesve më të njohur botror, garnitura për dhoma dite, dhoma të fjetjes, dhoma për fëmijë, tavolina guzhine dhe gjithçka tjetër që ju duhet për mobilimin e shtëpisë suaj. Saloni mobiljeve Eli Edona, që shtëpia juaj të duket edhe më e bukur. A jemi gati? Shkojmë. Gjendemi në fabrikën e lëngjeve Laberion në Kosovë, ku sapo u lëshua në punë teknologjia më bashkohore në Europë për prodhimin e lëngjeve eko me standarde të Tetra Pakut. Eco Fruit, kraha cilësi superiore tani edhe në paketim të vogël e mega pak, për përdorim të vazhdueshëm në piknik, shtëpi e restoran. Konsumator, qëndra tregtare ANN këto dit inauguroi dhe afro 3.000 katror për veshmbathje. Tani kjo qëndrë me një hapsirë prej 7.000 metra katror, ofron 10 ramira artikuj ushqimor, pastaj nga veshmbathja, kozmetika, higjena, mjetë didaktike e shkollore. ANN bën distribuim dhe shitin e produkteve nga firmat më të njohura botërore si Viking, Smart, Vilo, Banat, Flamingo, Asimo e të tjerë. Restoranti i pastër për freskimin e konsumatorve, shërbimi korekt, produktet cilësore dhe të sprovuara ishin dhe ngelen motoja ndërmarjes ANN. Zbritje madhe sezonale, deri në 70% zbritje në të gjitha asortimanin e plazhit. Lodra argëtuese të ndryshme për fëmijë, goma për bel, krah, jelek e shumë lodra të ndryshme plazhi për fëmijë. Nxitoni, përfitoni nga kjo zbritje madhe vetëm në Viva Fresh Store. Ejani dhe studioni në kolegjin Pjetër Budi, institucionin më prestigjioz në rajon. Bachelor,
dëgohen dhe shpeticion, juridik, menaxhim I turizmit dhe hotelerisë, administrim biznesi, menaxhim I resurseve njerëzore, administratë publike, menaxhim I marketingut, banka, kontroll financiar, sigurime, master, dëgohen dhe shpeticion, menaxhment, menaxhim I turizmit dhe hotelerisë, menaxhim I sigurimeve. Pjetër Budi, karriera juaj fillon këtu. Studioni në qendër të Prishtinës përballë mensës së studentëve. Mobileria Real, një ndër prodhuesit më të suksesshëm të mobiljeve të ndryshme. Specialiteti I kësaj mobilerie është prodhimi I kuzhinave moderne të pajisura me elementet e teknikës së bardhë ose me mundësi të dizajnimit klasik të kuzhinës. Një nga aktivitetet e përsosura mirë të kësaj mobilerie është dizajnimi dhe prodhimi I mobiljeve për zyra të profileve të ndryshme. Tavolina plus karige për trapezari dhe për lokale. Dhoma gjumi, dhoma të fëmijëve, si dhe garnitura të cilësi së lartë. Qëndrueshmëri, rehati dhe besueshmëri në mobilerin real. Adresa rruga magistrale Prizren, Zhurmë. Firma Zekolli nga Vllaca e Therandës e para në Kosovë nga viti 1999 me teknikë më moderne dhe të fundit bën hapjen e pusëve, bunareve në terrenet e vështira me gurë dhe terrenet të buta. Me thellësi sipas marrëveshjes dhe diametër sipas kërkesës së klienteve. Firma Zekolli nga Vllaca e Therandës pas hapjes së pusëve vendos gypa special për ujë të pijes dhe me filtra të posaçëm. Po ashtu firma Zekolli pas hapjes së pusit bën pastrimin e tij me aparaturë speciale. Firma Zekolli ju garanton sasi dhe cilësi të ujit të pijes. Viva Fresh Store, zbritje vikendi, vishle 100 gram 28 cent, koshori 450 gram 39 cent, fasulje 700 gram 1 euro 72 cent, miell 5 kg plus 1 kg falas, uj pejes kompleti 99 cent, shampon për flok hudhër 1 euro 59 cent, mbushës aparati kundër mizave 3 euro 99 cent. Viva Fresh Store. Fat Group, e cila mbart në vete ekipet e specializuara të ndërtimeve të larta, tani më ndërtuan kompleksin Afaristo Banesor në Prizren me standardet më të larta bashkohore të ndërtimit. Kompleksi banesor është I përbërë prej tre bllosheve. Ofrojmë banesa nga 65 deri më 117.92 metër katror, të cilat posedojnë nxemje qendrore, klimatizim, ashensor me mirëmbajtje, sistemi kablovik, telefon, internet si dhe parkingje të jashtme. Ofrojmë gjithashtu lokale dhe garazha me standarde evropiane. Një jetë ku të gjithë dëshirojnë. Shikues të nderuar, kemi ndjekur bllokun e reklamave. Këtu do të vazhdojmë bisedën me të ftuarin tim, Ndrishim Ademaj, një artist I ri, por mjaft I suksesshëm. Ndrishim, keni qenë për 2 vite në Zvicër. Dhe dohet na flisni diçka rreth përvojës tënde atje, përveç studimeve. Po, nuk ka, ndoshta nuk ka ende 2 muaj që unë jam këtu prej Zvicrës. Prej Gjenevës, më saktësisht ku unë kam jetu për rreth 1 vit e gjysëm. Ky qëndrimi im në Zvicër ka qenë interesant dhe frytëdhënës në shumë aspekte. Aspekti I parë ka qenë njohja ime me gjuhën edhe kulturën franke, për cilën kam pas një njohuri të përkthyera, po jo një njohuri originale për arsye se unë nuk kam pas rastin me mësu edhe me njohë këtë gjuhë, që për mu ka qenë një gjuhë shumë enigmatike. Me thonë, edhe nuk më ka shku asnjëherë mendja që një ditë kam me mësu, për arsye se më shduk shumë e çuditshme si gjuhë. E patë vështirë me mësu? S'është? E kam pas vështirë me e fillu. Më duket ç'është? E kam pas vështirë me e fillu. Një ndër gjuhët që më duket më të vështira. Njëjtën përshtypje kam pas edhe unë, edhe java parë ka qenë mjaft e vështirë, për arsye se është mjaft e ndryshme prej gjuhës tonë dhe prej gjuhëve që cilat unë I kam njohur. Po momenti kur kam fillu me u fut në ato ujra, atëherë kam jam mësu shpejt me notu dhe kam notu mjaft mirë. Domethënë harkun e 6 muajve kam rrit në një nivel goxha të mirë gjuhës që ka qenë befasues edhe për mua edhe për mësuesat e mi me një shkollë. Fillimisht kanë qenë 6 muaj me një shkollë gjuhëve Ecole du Monde, shkolla e botës Gjenet.
Gjë që më ka mundësu me arrit një nivel të knatëshëm, edhe të mjaftë, edhe të mjaftueshëm për me u fut në Universitetin e Gjenevës, ku i kam vazhdu studimet për një vit, e thënë ka qenë një plan studime, është 2 vjeqarës me mundësi mbarimi për një vit, unë e kam zgjedhat ma të fështiren edhe ma praktike ndoshta për mu, atë mësimin intenziv, edhe e kam baru për një vit. Ka qenë shumë interesant se më ka dhonë mundësin, Gjua Frenke më ka dhonë mundësin me lexu autort frances, letërsinë e mrekullueshme franceze, një pjesë të vogël asaj unë e kam lexu se është një oqean i pafund letërsia franceze, është letërsia franke është për mua shumë impresionuese, shumë breslanse. Përkundër kësaj, ky qëndrim im i larg Kosovës, larg përditshmërisë që kam pasur në Prishtinë, po edhe në Prizren, ka qenë një përvojë veçantë për mua. Fushat ndryshme, për arsyet ndryshme. Së pari ka qenë një mënyrë ndryshe e tjetumi. Unë, fatmirësisht ose fatkitsisht, nuk kam pas kontakt drejt për drejt me shqiptarët e diasporës. Edhe kjo më kanë dimu me u largu pak prej të mendumit tim shqiptarë. Edhe me pa pak botën ndryshe, me pa botën me sytë njerëzve që unë i kam pas për rreth. Me sytë zvistranëve, spanjolëve, amerikanëve, që kanë jetu në atë zonën ku kam jetu unë, në atë qendrën studentore ku unë kam jetu muajt e fundit qendrimit tim atje, edhe ka qenë një përvojë shumë e mirë me u taku me njerëz që nuk e shohin botën si na, po që e shohin botën si na në shumë aspekte. Me i pa ato gjanat që na lidhin, që na ndajnë me mësu, më mësu prej atyne që din ma mirë se na. E nështëta me i tregu dikujt për një gja që nështëta na e bojmë pak ma mirë se ata. Ka qenë një interakcion, një mardonje shumë e fryqme, shumë interesante për mu. Në rafshin letrar, nështëta poezia, shkrimtaria ime kanë gecë në prodhimtari. Dhe me thonë në atë produktin final që hidhet në letër. Po po më duket se ajo poezije i dhënume që ka shku prej Kosovës, ka po shumë gjana është rrit, po i kam bajt në vete. Si shumë njerë që faktorët e jashtëm i përbinë edhe i mbajnë vete edhe një ditin zirë. Edhe qysh për i këthimit tim në Prizren, këto faktorë, këto përvojat ndrydhën anë vete, kam fillu me dalë, kam fillu me dalë në litër. Edhe po e shohë se ajë dëshprimi im për pauzën, për shtërpsin letrare, ka qenë pak i kotë, edhe fritet e ati qëndrimit po e shohë vetëm tashë. Edhe gjatësoj kohë, unë edhe duke qenë atje, kam fillu me umarë me përkëthime edhe me bëhat urën lidhëse mes në gjuhës edhe në kulturës shqipe edhe gjuhës edhe kulturës franke. Gjishëmirën edhe tani me përkëthime nga frangjishtja në shqipe? Po, është puna që e vazhdoj nga frangjishtja në shqipe ose nga shqipja në frangjisht, vazhësisht prej përkëthimit. Edhe me një famnyre ma mundëson me vazhdu atë jetën e dyfisht që e kam po atje dhe që vazhdoj me po atë këtu. Shpesh dëgjom themi se nuk ndikohemi, jemi ashtë forësa nuk mund të ndikohemi nga të tjerët. Gjithësësi ju e tha që keni pas të bëni me gjithë jo shqiptarë. Atëre, ka pas diçka që ka ndiku të këti dhe që ka ndryshu, që tani kër e këthy këtu e shë që, ua, kjo ka ndryshu të këtë ndryshime? Po, nuk jam shumë i vedishëm për ato ndryshime eventuale që kanë mujtë me ndodhë, po ishon sytë e tjerëve, po ishon fjalët e tjerëve, njërë që më kanë njoftë më herët dhe që po më takojmë pas disa vite. Edhe cilë është ndryshimi atë? Qa të thonë? Unë nuk jam i vedishëm për ndryshimin, po tjerë më thonë se je zbutë, më thonë që je bo ma i qetë, ma... Nuk e di, nështëta pak ma pak i aktiv, ma pak i zhurmë shumë se që kam qenë më herët. Këto e ndryshimet për cilat unë nuk jam i vedishëm.
edhe nuk jam shumë i bindur nëse janë tilla ose jo. Po është interesant me pa veten me sy të tjerëve. Po. Ndryshim ju edhe sa po jeni kthyer nga festivali i Strugës, nga cilit ishit pjesëmarrësi vetëm nga Kosova. Na prit diçka rreth experiences atje? Po, ka qenë sa po jam kthyer prej festivalit, prej mbrëmjeve poetike strugane të këtij viti, që është një festival që si vjet ka shënu për vjetorin e 53, do të thonë ka 53 vjet që poet prej shumë vendeve të botës, prej 5 kontinenteve mblidhen Strug, edhe lexojnë vargjet e veta, i ndajnë me tjerët, edhe krijohet një atmosferë shumë e bukur. Unë kam qenë... Ndërkohë jemi duke pa disa nga fotografitë. Kjo është një fotografi e një festivalit tjetër, vitit kaluar në Francë. Gjithsesi, kemi edhe nga festivali Strugës. Është një festival për cilin do të kisha dashur me fol pak më vonë. Festivali Strugës është, ka qenë një përvojë, ja kjo fotografi është një prej atyre leximeve në Strugë. Ka qenë një përvojë shumë e mirë, edhe çdo festival, çdo ngjarje ku mlidhen shkrimtar, ku mlidhen poet, është përvojë shumë e mirë se bëhet shkëmbimi i kulturave, shkëmbimi i përvojave. Edhe poet edhe shkrimtar din me qenë tekanjoz edhe njerëz me huqe, po din e me bënë dhenja të mira. Përveç knatësis time për pjesëmarrje në këtë festival që ku kanë marë pjesë emrat të mëdhajt letërsisë botërore, si Pablo Neruda, Allen Ginsberg, Yehuda Amikaj, që janë emra eminent në fushën letërsisë, respektivisht poezisë. Edhe këtë vit, do me thonë, fitu si laureat i edicionit si vjetë, që më është Kohun, ju Korani Kohun, i cili është pretendent kryesor për fitimin e çmimit Nobel për letërsi. Përveç kësaj anës festivalit, unë kam pas rasin me unë njoftu me dy njës të mrekullushëm qytetin e Strugës, cilëve nuk nguroj me ua përmen dhe emrat se mund kalon brejsa tjerë zakonshme, është Gjeladine dhe Olca Poshka, cilët më kanë befasu, do me thonë, jam befasu që ende egzistojnë njërës tilë, me si dhe kje knatësi me ndejtë, kje knatësi me bisedu, si të ka një teatër dë vetin, si dhe të shtynë me gjoks, me forësat e tyne, ku edhe kemi pas rastën me po një bashkëpunim me Olsen, edhe me Gjeladinin, edhe me Alban Balen, që ka qenë një poet i Shqipërisë, befasus i Shqipërisë këtë festival, me organizu një të shfaqje një ledzim poetik në skenë, bashkëpunim edhe me aktor të e këti teatri, që ka qenë një përvoj shumë e veçantë, edhe ja ka shtu, ka qenë është ta qërshi ambitor të i këti festivali, ku në kam qenë një ndërum me marë pjesë. Po, gjatë festivalit të Francës? Festivali, një foto të cilit e pa në pak më herët. Po, ishte fotoja e parë? Është fotoja e parë. Unë kam qenë iftu në vitin e kaluar, do me thonë është festivali Voix de la Méditerranée, që në Shqipë i bie Zërat e Mesdheut, ku marën pjesë përfaqësues, ja kjo është fotografia, ku marën pjesë përfaqësues vendeve të ndryshme të Mesdheut, do me thonë kontinenteve të ndryshme, po kryesisht kultura e Mesdheut. Edhe është sa të ngjajshëm jemi, do me thonë në shumë gjane jemi shumë të ngjajshëm. Edhe është më shtin me busesh në njëherë kështë, kjo ngjashmëria njerëzore dhe mbar me mendu që fundit jemi njerëz. Cilë do vendi ti takojmë në lidha jo, njerëzori është ma e fortë se cili do dalim tjetër. Për mu ka qenë emosioni dyfisht pjesëmarrja në këtë festival, për arsye se kam qenë me njëherë poeti përfaqësues i Kosovës, me njëherë në bas vdekjes tragjike të poetit ton të mirë njohur Ali Podrimja, i cili ndroj jetë në edicionin e një viti para meje. Edhe për mu ka qenë emosioni dyfish se me një farë mënyre ata njerës, ata shikus, ata spektator kanë qenë shumë të prekun prej kësë njarje edhe shumë prekun prej poezive të poetit tonë Ali Podrimës edhe ka qenë një loj pritje me habi se kush është ai tjetëri që po vjen pas këti. Edhe ky ka qenë emosioni dyfisht, po mandej gjatë festivalit, sigurisht që ata janë njoftu
paka shumë me poezitë e mija dhe i kanë prit se cilin formën e vetë. Edhe ka qenë një përvojë shumë veçantë për mua. Pa. Ne thamë vetëm që ka poezitë tua që janë botu në Francë, në Po, janë botu në disa antologji, këtu me vetë unë i kam antologjinë e Elodeve, dhe me thonë, që është botu në Francë, dhe antologjinë e Strugës, ka edhe libra tjerë, grupë autorës, se përmbledhje poetike të autorëve të ndryshme, në pjesëmarit të ndryshme festivalëve, ku unë për fat janë pjesë e tyre. Edhe gjithmonë është një ndjenjë veçantë me pa se si njerëz i presin për kthimet e këtyre poezive. Te poezia është një zhanër letrar shumë vështirë i përkthyeshëm. Disa kanë thënë që është edhe i papërkthyeshëm. Edhe është interesant me i pyet njerëz, më trego pak për poezinë time. Sa i ka lexuar gjuhën e vet, cilën unë ndoshta nuk e kuptoj. Edhe është interesant me pa se si transformohet, si shëndrohet poezia prej një gjuhë në gjuhë tjetër, prej një përjetimi shpirtënor me një përjetim me një gjuhë tjetër. Ndryshim, tjetër gjë që më intereson është ajo që ka ti lexon. Cilë të autor lexon? Ose a gjejmë ku? Kjo është një pytje shumë e fështirë që edhe në bisedë me mirë që e kam shumë të fështirë me i përmend autorët cilët unë i lexoj, se janë shumë, edhe janë shumë, po edhe ka shumë autorët cilëve u a kam pëlqyr shumë disa libra dhe disa tjerë nuk kam ujtë me i qu deri në fund. Në me thanë edhe shpesh thamë, mund pëlqenjë poezi, më pëlqenjë libra, po të pak të janë ata autorë që mund dhe me thanë kjo autorë më pëlqenjë prej fillimit deri në fund. Libri i fundit cilën e kam pasë qantë është një spektakl i Jacques Prévert, është një poet francez, një për poetve më të mëdhajt shekullit 20 për mendimin tim. është një libër shumë i lezetshëm, është një ndërthurje mes dramës edhe poezis, ashtu si e mban edhe titullin Le Spectacle ose Spektakli, të me thonë është një shkrim, një tekst, ndoshta i shkrum me tendencë për me vunë skenë. Edhe është interesante me u pa ndërturja e dramës edhe poezis, janë dy zhanre cilat unë i du shumë edhe me intrigojnë shumë të dyja. Me thanë edhe kam pas rasin me këtë liber që nuk kam pas rasin me lezu më herët, me e pas e si një autor genial i ndërthur të dyja këto zhanre me një liber të vetëm. Ndryqim, ke shkru ndajerë diçka tjetër përveç poezive? Apo poezia është të parapëlqyra jote? Nuk kam botua zot tjetër përveç poezive. Që bje që ke shkruar? Kjo do me thonë që unë kam levru, pa kam shkaravit edhe në zhanre tjera, po ende nuk mosh në bush mendja, që ato shkrimet mija mundën me i fol, mundën me i thonë dikujt diqka. Edhe në momentin kur nuk mosh në bush mendja, ato nuk kam me i lezu dikush tjetër përpos ndoshta meje, nëse kom me u rikthy një herë. Se mendoj që një tekst, një pun me cilën nuk habitem vetë, nuk ka nevoj me u bo publike, se njës kanë me u habit shumë a pak se onë. Kështu që për momentin kam botu poezi edhe ndoshta edhe botimi imi radhës ka me qenë ndoshta poezi. Po them ndoshta se e kam thonë edhe disa herë tjera, se cila poezi që e shkruj, mendoj që është e fundit. E kam përshtypjen që nuk kam e shkru më kur. Po pse kjo përshtypje? Edhe është e dhimshme. Po është e dhimshme me ndu që i ke dhonë fund një jetë që jeton bashkë me jetën tonë dhe fizike, një jetë shpirtnore. Po pse kjo? Po është një ndjenjë tillë e pashpjegueshme, nuk di me e shpjegu. Nuk bën pjesë në vetë dijen. Është poezia kulminante ajo? Apo? Jo, nuk ka të bëj me kulminacionin ose jo me jo kulminacionin, po është shumë e ndërdijshme. Do të thonë është një ndjenjë e keqe, një ndjenjë trisht,
që është poezia e fundit, është shkrimi i fundit. Edhe përderisa edhe për poezinë e fundit që e kam shkruar, kam pas një gjendje të tillë. Nuk mundem me thënë që pas një kohë kam e u botuar një libër tjetër, por nëse botohet sipas të gjitha gjasave kam e qenë poezi. A je diku prapërt për librin e tretë? Nuk e di. Do të dalin botim së shpejti? Nuk e di, ka poezi që janë shkruar mbas derës, cilat ende nuk kanë irritu, më thonë, ende janë të lexueshme për mua. Ende mendoj që ja vlen me u lexuar edhe prej tjerëve, sidomos për atyre që e kanë mirëprit derën. Po për momentin nuk mundem me thonë diçka në lidhje me një botim eventual. Po, ndryshim, cilët janë vendet ku ti ndihesh shumë komod edhe shkruan? Është brenda shtëpisë, është jashtë shtëpisë, është një vend... Ose çfarë duhet ketë ai vend që i cili do ta kishte bërë në ndryshimin që të shkruaj diçka? Po njerëzit këtu në Prizren e dinë zakonisht kurrin. Tash nuk duhet me përmend emrin e atij vendit për shkaqe politike, marketingu, televizionit juaj. Po më shumë se vendet janë njerëz ata që e bëjnë veçantë atmosferën ku mund pëlqen mendej. Do të thonë janë ata miqtë të mi, ata njerëz që mund bëjnë me undi njerëj. Edhe më japin edhe marrin prej meje gjëra që na bëjnë me ndejt bashkë. Vendi i shkruar poezive më duket se është diku mes kokës edhe zemrës. Aty diku shkruhet poezia. Nuk e di bash sakt ka anon kjo rrugë. Mandej ajo pjesa mekanike e hedhjes në letër është ajo pjesa e dytë e kësaj procedure që është pak ma mekanike se ajo e para. Që tash është mes kokës edhe zemrës. Ajo shkrepja e parë. Mandeja e dyta nuk është shumë e rëndësi. Dhe me thonë mundet me ka ndodhë në autobus, në tren, në avion, në rrugë, në shpi. Ndryshim, ne vetëm jemi momentet e fundit të emisionit për sonte. Unë do të doja që të analizosh një nga poezit tua të para pëlqyer nga përmbledhja dera. E ken të jo që... Me knaci, është një poezi që unë e lexoj shpesh. Dhe cila është? Edhe që ja lexoj shpesh vetes, për arsye se mendoj se është një për atyre poezive që shkruen një herë në jetë. Dhe me thonë është e vështirë me shkru një poezi tillë për herën e dytë. Dhe cila është ajo apo e titullin? Kjo është poezia Infuzion. E mora me mend, është një nga poezit më të bukura. Edhe është një poezi që në shikim parë duket si poezi e kushtuar nanës time. Po mbrenda saj është edhe babajin, edhe vllajin. Janë tre njerëz që pa cilë tjeta ime kish me pas shumë pa kuptim se që ka tash. Për mos me thonë nuk kish me pas kuptim. Edhe veçanta kësaj poezi është se është shkru me një dhomë spitali. Mirë, ta dëgjojmë. Unë nuk jam i mirë në këto përshëndetjet e fundit, edhe nuk më pëlqejnë përshëndetjet e fundit, të më thënë, nuk më pëlqejnë lam të mirat, kështu që po e lexoj këtë poezi në vend të përshëndetjes. E dëgjojmë me knatësi. Po pikin sytë mbramjes, si pikat në shishën e infuzionit, që po shtrëngon krahun tënë të rrudhur. Sonte i kam pas sytë ma dashtu në botë, te këflejnë lotëshëm në shtratin e këti spitalit a erët. Të kam pa të lodhur e të mpirë për të parën herë, e kam pa dhe ambientande që rrinë si neoni zbeht në biheshtjen e natës. Ne kemi qenë këtu edhe herë të tjera, herë në parë kur linda unë, ti mbaje në kyqin e dorës emrin tim. Atëher ishe e një omë, si në zënësja e shkëlqyeshme në ditën e parë të shkollës. Kur s'ke menduar se do të shkryeshe në jetë si kjo infuzion i mërzitëshëm, se jetët tona janë veç dy gjethet të zverdhura vjeshte.
Sirenat vinë e sjellin të tjera gra, të tjerë djem të vrarë, të dehur, në rrugët e palara të Prizrenit, makina që shtyje njëra tjetërën për të varët fqinjet spitalit. Ti veç po flenë, ti po merë frymë. Më kujtohet kur luaja me flokët e tu të gjatë, e ti më tregoje historitë të shkurtë, për ata që shkuan e që do të vinë, për mërzinë e babës, për fëmirinë e vllajit. Vetëm për ne nuk folëm kur. Aniçka, sonte do të më dëgjosh gjatë. Sonte, s'do të më thuash asgjë për netët kur kthehesha në shtëpi i dehur, për kohën e quar dëmë, për femrat që i kam dashtë e që s'më kanë dashtë kur më shumë se ti. Moti kam dashtë me e gjetë një kangë për ty, po kur nuk kam pas kohë. Kam qenë duke pirë për atë që shkoj me avionin e parë për në qytetin e largët, ku derdhen kanalizimet e krejt rathive të botës. Moti kam dashtë me të dashtë me sy. S'ka rëndësi, veç ti të qohesh. Që, drita po del me do pika shiu të hutuara. Që, edhe unë jam këtu. Tu i pas syt ma dashtë të në botë. Që, po zgjohesh nga një andër e keqe që po ikën si një taksi e pathirur me pikat e fundit të këti infuzioni. Bahu, e kemi krejt kohën e botës për të vdeku. Ua, kjo është vërtet diçka e pa përshkruesh, ma, s'kam fjalë. Faleminderit ndryshim që pranove ftesën që t'jesh mysafirim sonte, faleminderit për gjitha ato që ndave me ne, unë vetëm t'uroj shumë suksese. Faleminderit ju dhe miru pafshim. Miru pafshim. Shikues të nderuar, besoj që keni kaluar çaste të këndshme sonte këtu me ne. Unë ju lë në shoqëri me programet e tjera të televizionit Opinion, deri javën tjetër, mirëmbëjtje.